Nici de 2, de 2 minute nu văd. Deci, în baza mea, deci, opus, domnul Iustar Ce, care a stuvat la secretarii din solitatea mată, ce e sau nu de solit, pentru și tu vă gândești de provință de Iustar Pupus, motiv, de simine, care este ca grans, adesea, chimene, ne masă de siguri personal, ne îngă timp de ștetă să se întorbim. Javid Shuhi, Mustafa Shuhi, Anira Shuhi, Jamur Çelik dhe Dedi Deush. Të gjithë ta persona akuzohen për kryrën e verbë të të shohë si autor të kryrës verbës penale, parlamentin 283 për kakutarit kodit penal, rodimit dhe shqitje në kodikët, në paragrafën vetë në formën e organizimit, tretimit, apo financimit e financimit sajnë dhe mërje. Pojnë dhe rëdhigin e përzemë të spadët, shpare që të përbesu që e kusës, e dhishu përbohaj e të përbohaj, për të dorë prafë të përbohaj, që shë të mëshalë të përbohaj, Mirë me komësinë është si? Si,
If he didn't say any other school word. И не разговаривал, но имя национален. Что еще, что на принципе соли, да не пробовал, но не пробовал есть. Про имя национален. Что дивный. А не у меня дивный, потому что факт на сайте, а сайте, что мы не как на принципе соли, да пробовал. И укутай, что... Лиди опен радио кани, дали им пър бит на национален. Чпарк. Порда? Штюга хам. Съпършвай на разговор. Порда? Luzeroni, pyetje imesh të qartë, ju do ta thoni. Përgjigjen e qartë, poshtë. Për shfarje e rastore, dini? Për drogë, për lëndë narkotike. Me që jemi këtu të kjove, keni një avokat në këtë gjykim? Keni avokat? Kush është avokat i juaj? Dominika? Dominika Gjeshi. Dominika Gjeshi. Dominika Gjeshi. Avokate Gjeshi është zgjedhur nga familjarët, jo ju personalisht. Drejt tani kush e ka mbrojtur? Drejt tani? Drejt tani kush e ka mbrojtur profesimin në mbrojtje të juaj në këtë proces? Aurora, ka përdojnë Aurora të buska, ka përdojnë Aurora të buska. Në vini të një keni, avokatë që është pranishme, Aurora Gjeshi të përshë në botë. Mire, gjatë jetë të këtë përfa? Ullë. Me lejë përfa? Po, dhe këtë ka në prokurorin. Me lejë të prokurorin. Ju të përqen që kësori e duke marë parë i kusit personet që e për të arësuar, po sot sa gjësore, marë në pjesë përveç lafër në njërë të arësuarë, shka të përën të sa të është për pike, shumërisht. Dhe meni të vjenë të në shtatë, pika 3, e referanë që me lotë publikime e gjistinë të dore dherë në marë nësë pandirë për sfanëve që e dhe batërë në marë. Dhe në moment, të arësuarë nuk ka sësirë pandirë, përndaj, unë nuk të nështoj të prajnë në gazetarëve të sanës, por në përpër dy katës të nërdojë që për e tyre, të nërdojë pamën që një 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 dhe të nërëkni, se kemi nda lesë një një. Ne jemi të gjithë të dështatë. Të që jemi të dështatë. Në të shkotë në rrështë në rrështë në pika 3, në të publikimi e registrinë të bërra që e marrë në pandirë person që e të të Asi më kretë, unë nuk jam mbrojtë e preparasorve, sepse ato ka mbrojtë të zgjyre, por sajtë përket për t'i politi, gjore, do t'i në parejtë. Kjo sa në gjysore, ku përmene në emrat personet të arrestuar, të më dhe të pit të trajtova, për të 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 jo të dikimi në misterin të jo, dhe e sa personet më kanë marrë se i cire pandeore. Po ne kam nga pipane parimuar e gjyore, por më të ndohë që e në publikimi e rëndë në të dëmëtoj dhe se në e dhe rëndë dhe interesat të timit.
Që do të thotë? Do të thotë zoni kryeqytetarës Prahës që mediat qëndrojnë në Sandrin fare si dëgjues si publik. Do të ndalohet për bërë regjistrimin të përmjet kamerave. Dhe në kjo seancë është në dyrë të hapërë, është publike, por nuk duhet të dajmë jashtë publicitetit në mediat. Për dhe sa ne brojtës dhe i kërkojmë të emosion që nuk do të deklarojmë aktet për cilat i nënshkruhen ata primare, dhe ma i përgjisi ligjore ata nësi publikojnë në një mënyrë indirekte, edhe publicitet i seancës, duke përmendur emrat e personave të arrestuara, i kemi nga listë ligjore në 1997. Ata të qëndrojnë se seanca është e hapur, është publike, por për moment do të ndërtuar edhe të grupojt me gjithatë që mediat nuk do të filmojnë, do të regjistrojnë në zhvillim në seancë gjithësore. Në të ndërë kërgjështë duhe është të ndalohet regjistrimi dhe filmimi. Dhe filmimi i disasë rësorë. Në ndërë një 1997 të ndërë. I kodështë të ndërë. Kërështë mediat mund që ndërë? Mediat të si... Në publike, janë në këtën është qytetar e tjerë. Sanës është latë, po që ndërë. Nëse ka vendë, mund të edhe tjerë. Kemi një kuptimin e medios personë ka shumë... A mund? Nuk... Për të ndërprerë filmimin e sanë të historive. Ne ndërpresim, po publikimin do të bëjmë. Të pamje që kemi marë. Publikimin, më thënë të e medjet ku punojmë. Jo, se prokurori nuk e sqaroj. Nuk i mbojnë atër kutët për të përshëtë uvarë në qashe